Refuzimi që autoritetit e Kosovës dhe Uleks i bën kërkesës së presidentin Serb Tomislav Nikolic për të festuar në Kosovë kryshlindin ortodokse, ka shkaktuar reagime në opinionin publik në Serbi. Ish sekretari shtetrori Serbis për Kosovën Oliver Ivanovic shprehet se përgjësia për këtë ndalim bie mbje Uleksin. Si pas Ivanovic, roli i këti misioni nuk është vetëm këshildonës, por edhe ekzekutiv. A i theksoj se është plotësisht e papranueshme që të pengohet ardhja e përfajsuez dhe Serb në Kosovë, vetëm sepse kjo nuk i pëlqen dikujtë. Ishtë zyrtari i lartë serb ka thënë se me këto akt, autoritetet në Prishtin po u bëjmë presion serbëve të veriut të Kosovës. Një ditë më parë, zëvëndës krye minisi dhe minisi drejtsi sa i redin kuqi refuzoj kërkesin e presidentit të Serbis Tomislav Nikolic për të vizituar Kosovën. Si pas kuqit, një akt i til në dormeret duke respektuar reciprocitetin mes dy vendeve. Në refuzimin e kërkesës o Nikolic, përmendet edhe pengimi që autoritetet e Serbisi bën minisit Kosovar të diasporës Ibrahim Akoli, të cilit në janar të vitit 2012, autoritetet serbe nuk i lejuan hyrje në preshev për të takuar me përfajsu e shqiptar të Luginos. Nikolic i ishte drejtuar fillimisht me një kërkes shefi të zyre së bëjes në Kosovë Samuel Shbogar, por këvi fundit ja përcoli kërkesën zëvëndës kërëjeminisit Kuqri.